Se rrëmujën e bëjmë, shkojmë ne bëjmë, po ça mendoj unë, për me qenë se ma bëra atë pyetje. Ajo realisht mendon që mund të bëj atë që thonë, po është në natyrë, i rrëshket sepse është njeri i vërtet, vërtet i vërtet. Dhe i shpëton ajo gjë që e ka në mend se ka mllef, si do që tjetë, ka mllef tu. Për atë që se Ke zgjedhur më lloj mikrofoni. Me kuptove tani. Dhe ajo e tradhton veten në një moment. Dhe kur e tradhton veten, e thot se e kam provuar vetë fjalën e asaj. Është ndryshe, për shembull, në moment që ne në moment që unë diskutoj, të kuptoj një pikë dobët ty dhe unë ta jap ton ti blap reagim direkte, e ka kuptuar ajo se çfarë bëhet, por e thot në mënyrë shumë natyrale, që aja jep sinjalin tjetër kush të gjë, që ta jep tull, pam, kështu. Miri është, e ka problem nëse Miri nuk takon Selin në përgjithëse more, e hum busullën komplet, totalisht ajo e drejton atë. Kupton? Dhe këte ma beso fiks, ajo e drejton atë. Po Greta ka interes tek Selin, pse duhet ta shfrytëzoj Mirin kur është pro Selin? Po sepse i ka fillu ajo ta kuptoj që këtu sa më gjatë ri, ore se cili ka qëllimet e veta, më, se s'ka ardhur për Selinën. E ka kuptu që vërtet, sepse ndryshe është kur e shef atje, siç isha unë, vëlla. Ndryshe kur i kam pa 3-4 emisione. Gjithsesi Shqipërinë e mashtrojnë me punën e Selin. Si është mashtroj? Mashtrojnë, nuk thanë gjë ishe kunata. Pra i binte që ndoshta kanë qenë në krahun e Selin. Në fillim po. Po vazhdon Si se, më fal, a dyshova unë i pari? Për shembull, ndrimi i krevatit ishte në Po, varësi të Jo, fare, fare, fare. A dyshova unë, po. a dyshova unë 2 javët e parë që këto mundet bëheshin e shkëndi unë jashtë, që e kam pa emisionin, si mas emisionit, pa si lloj opinioni, unë dyshoja. Kujt? Kur ishin krevat, unë dyshoja që këto mund të ndezin diçka me njëri tjetrin. Selina me, Sentimentale, thote. Po. E dyshoja mos si idiot që A, jam, dhe si më thënë e budall. ka dyshuar gjithë publiku këtë gjë. Mos e thuaj këtë gjë, se është informacion nga jashtë. Jo, më jo, unë dyshoj. A, ti. Unë më unë si artan. E kuptoj. Ç'u kam me publikun unë? Jo, ma okej. Ore, pse s'kam drejtë unë për atë që kam pa në emision Jo, no, aty? thjesht unë po marr Po jo, nuk është punë informacioni, unë s'kam drejtë që kam pa tre emisione, se realisht i kam pas, s'mund gënjej, po nuk mund të rridhe si me mec, sepse edhe unë kam marrë me një imazh për çdo njeri që është tu. Dhe ti mendon që nuk kam dyshu, kam dyshu, kur erdha këtu, u kthy mbrapsht çdo gjë. Dhe unë mendova që këto dy nuk